Anira, të përshëndes. Përshëndetje. Anira, duaj një parashikim se i takon kësaj jave ku një pjesë janë edhe pushim për shkak të festave të Pashkëve, që lanë pas atyre që do të vinë, si do të jetë moti? Atëherë për gjatë kësaj jave pritet që të kemi kushte të qëndrueshme atmosferike, do të vijojnë ditët me temperatura relativisht më të larta se sa na kanë shqyrtuar për gjatë ditëve të fundit. Dhe do të jetë java tjetër ajo që do të rikthejë rreshjet të dobta nga dita e martë, ndoshta e martë dhe e mërkur, pritet që të ketë rreshje të dobta, ndërsa sa i takon kësaj jave, nga mesdita e sotme dhe deri në fund të javës, pritet që të kemi mod të kthjellët me vranësira të dobta, por nuk presim që të kemi rreshje. Kur i themi deri në fundjavë, në diell do të kemi deri të premten apo përfshim deri në fundin e të dielës? Deri në fund të dielës. Të dielës, pra edhe e shtuna e diela do të jenë me mod të mirë, nuk kemi shi të paktën. Java nuk presim që të kemi rreshje. Dhe i bie që java tjetër nis me rreshje të shiut. Do të jetë dita e martë në javës, e martë e mërkur që rikthejnë rreshje të dobta. Por është shpejt akoma për të dhënë detaje. Po të fokusohemi te kjo javë, pritet që mëngjesi ditës së enjte dhe ditës së premte të shoqërohet me një ulje të temperaturave kryesisht në zonat malore në veri të vendit, ku pritet që temperaturat minimale të ajrit të shkojnë deri në 0 gradë, por do të jetë vetëm në zonat malore, ndërkohë që mëngjeset sa i takon zonave të ulta, pritet që temperaturat minimale të shënojnë deri në 7 gradë, sa i takon mëngjesit të ditës së enjte dhe të premte, dhe në zonat bregdetare pritet që temperatura minimale e ajrit të shënojnë deri në 9 gradë, ndërkohë që temperaturat maksimale të ajrit apo ato të mesditës pritet që të jenë relativisht të larta, pasi do të shkojnë deri në do të kalojnë pra 20 gradë. Dita e shtunë do të shënojë deri në 24 gradë. Pra, si do të jenë temperaturat dhe çfarë ndodh në zonat malore që ta kuptojmë pak ose edhe çështja e vijës bregdetare? Në zonat malore, për gjatë ditës së enjte dhe të premte, mëngjeset kryesisht do të pësojë një rënje të temperaturave, ku pritet që të shkojnë deri në 0 gradë, ndërkohë që në zonat e ulta pritet që temperaturat minimale të ajrit të shënojnë deri në 7 gradë dhe në bregdet shkojnë deri në 9 gradë. Sa i takon mëngjeseve pra të ditës së enjte dhe të premte. Më pas ditën e shtunë do të ketë një rritje të këtyre minimumeve. Temperaturat maksimale të ajrit pritet që të shënojnë në zonat e ulta deri në 24 gradë, në bregdet shkojnë deri në 20 gradë dhe në zonat malore pritet që të shkojnë deri në 17 gradë. E kuptova. Ndërsa të martën mund të kemi pra dhe prezencën e rreshjeve të shiut. Po sa i takon vallëzimin në det, a mund të jetë era një problem kryesisht në Adriatik? Jo, nuk pritet, era pritet për gjatë këtyre ditëve që të fryjë e lehtë deri mesatare, nuk shohim që të ketë problematika lidhur me bregdetin, sa i takon elementit të erës. Qartë. Mirë, Anira, faleminderit, lajmet mira duken. Tani, se në gjuhën popullore ne themi ikin një palë plaka, vi një palë plaka. Tani shkencërisht, ka më plaka apo s'ka plaka pas disa ditësh? Çfarë vjen të martën me shiun? Vinë shtrëngatat? Se kjo është çështje e legjendës, që studiohet edhe në shkolla në kuadër të legjendës, po tani këtu me shkencës ta dalin llogarit. Nuk mundem që ta them e plakave, ashtu siç e thash edhe në lidhjen e kaluar, por do të jetë një masë lagësht e cila do të sjellë edhe rreshje të dobta mbi vendin tonë dhe stinën në të cilën e ndodhemi. E kuptova, Anira. Spesja përgjigje tjetër në fakt, po. Të falenderoj